një situatë skizofrenike, si që përshkroj zoti Shej. Jo, më si që përshkroj, si që përdodhë skizofrenike. Që juve para dite, thoni, grup kriminal, spaku, krimi, etira, etira, ndërsa në bas dite dhe një qoni dosje aty. Qarë që ndrimi keni, do, në ashtë bëjnit besushëm kështu apo jo? Shiko, në qovë se do duhet zgjedhim dalin nga, nga Seli Berisha apo mos jemi Partinë Demokratike, nuk jem, në gjykimin ti nuk janë këto argumentet, sepse kjo ndarje ka filluar shumë më herë se sa artikulohesh këtë kod zgjedhor, elektoral, pakët më ne që jemi të brenda e ditë mirë. Së pari, unë do të them që unë kur nuk do të gjeni në një deklarat apo dalje timin apo shumë kolegve si unë, që të kënë thënë do njëherë, ose të kënë artikuluar kundër SPAK-ut. Po kjo nuk do të bëhet që sem Partinë Demokratike. Kjo nuk është linje Partisë Demokratike. Nuk kur nuk ka thënë që linja zyrtare Partisë Demokratike është ta quajë SPAK-un ska. A ka atje, unë të quajë, kam quajë, dhe vazhdoj të them, që si në çdo institucion, për mua SPAK-u, pavarësisht të më tha Poli është 67% e shqiptarëve tuan, SPAK-u përvejson, apo GKO-ja, përvejson vetëm 5% të reformës drejtësi. Dhe 95% e reformës drejtësi, në gjykimin tim, si avokat dhe takim me kolegët e tjerë, gjitha ka dështuar se dojë sot 15 vite të bësh një proces të fillosh dhe të marrosh një proces gjysor. Pra, do 7 vjetë nga është datë burin e gruja, edhe për konfliktet e pronës o për qoftë dhe një qera gji nuk i bënd do të një dalje nga shpia për lirime dorëzim të senit dhe do 15 vjetë. Pra, humë senit de facto me këtë reformën drejtësi të re, me këtë hartën që ju bë. E dyta, për partitë tjera. As një nga ta nuk përvajson të gjithë, kanë qenë në pushtet nga 2005 dhe 2013, në gjithë përvajsusit e këtyre partive, hiqë zotin Shehaj. Po më gjatë se sa zoti Berisha edhe zoti Meta, nuk ka qenë njëri në... Dhe mbi gjitha dhe zoti Rama, nuk ka qenë njëri në pushtet. Ata janë votuar, i ka votuar. Dekord. Po i prek pak, shiko, duhet i prek pak gjitha temat për dhamat mendimin tim. Po, sigurisht, mendimin tuaj kërkoj. Jo, them që gjitha këto partit të reja, në vetë janë partit të reja, po jo me individ të ri, që nuk janë provuar ose nuk janë qenë në vendimare gjatë gjithë kohës që ka qenë pushtet bashkë me Zotin Berisha. E pjesa tjetër që duhet them, ju thatë që duhet vende do 30%, po në Kukës për shemë që janë, Qarku Kukës 3 deputet janë, të gjitha partit të 3 kandidate nga 33% në marë. Se nuk kemë logik tjetër, se si do t'i shqyshmëdhe me 3%, kur janë 3 vota, po t'i dash ka 33.33 dhele. Apo në gjiro kase që janë 4 deputet, nga 25 do marë, një për deputet. Se s'ka tjetër. Edhe partitë demokratike do të marë 25% vota, dhe shdo partit tjetër do të marë më shumë, se s'ka, nuk zhjitë është do të ndryshë. Qarku Fjerë, 16, ka një opcion tjetër, kështu që kjo pjesa që do 30-20 apo 15%, edhe kjo bie poshtë, sepse duhet kjo është edhe vota, paktën 10-12.000 vota që të bësh deputet, gjithë se cili do t'i marri se i me partia madhe, pra ndaj të them që thesi e ikin vota në qëse të kryojnë një partit tjetër, se ato 5-6.000 vota, që ishte debati, kanë apo s'kanë vota, paktën si ka edhe 1.000 vota, 2.000 vota, edhe thjesht opozita e qarë, ullë pjesë ngri, nuk është e vërtet që marrin ato 2-300.000 vota që i mungojnë demokratëve. Shko, kemi në rastin e 6 mars dhe 14 maj, ku të partit e re, profesus të partive të reja sot, kishin ide që do të vinim të ndarë, dhe unë të thash jo, kam darë dhe kundër në atë ko, kur sisha për zonë të Berisha, dhe kam darë kundër sepse gjukova, e kisha një parë në 6 mars, ka ndodhi lushtë, dhe 14 maj ishte turp që në dilim e 2 kandidatë brëndat djavëve.